Sivjet a je ardhë ma shumë për zgjedhje, a je Ja, ardhë ma për shumë për zgjedhje, pushim? për zgjedhje. Edhe në dhomër tash më vjen veç për zgjedhje, diellën kthehemi të mas. E çfarë ndryshime ka bo ai gjatë tyre viteve në Pak mërgim? ka boa, se jefte shkojmë të naunat, fëmija, Mitrovica, ushtria, policia, gjitha këtu janë ma mirë. Për 4 vjetë se një ban ketë, Kosovën se ne ban Paris. Ju thojnë, jo po na bëni sherrin, votat e juja po na sjellin prap Albin Kurti. Nuk i konsideroj si njerëz ata. A dhe ne jemi shqiptar, gjitha kontribute, gjitha paret i bim qëto. Këtë familjet vrej kem qëto, a i marrë, sidomos që galin më toshtë. Për mes televizionit kam dëgju për me më vetë mu, si jo me ardhë hiq, në to këte ime mërim të ardhë. 36 vite kom kontribu për qëto. 20 vjet ne i kem qëto në pushtet, çka kanë bërë? Sa ka dhonë për popull, se ata kanë punu, nuk janë që s'kanë punu diçka. Nëse i ka dhonë 1 milion euro për popull, 1 milion i ka që për veti. Dhe më 50-50 e kanë pasë atë farë. Nderum prej cilit vend kjo është Na, sot? une kom lind në Preshevë, jetoj në Gjilan, që 38 vjet jetoj në Austri. Do më thonë sot erdhe prej Austrisë. Po, Qysh janë ato emocionet e para kur e shkel tokën shqiptare? Po ku ka ma mirë se në Kosovë, e pash zotin. Kjo është jetë më të mirë se në Kosovë, nuk ka. Për shka i thojnë perëndim, a që dielli s'lind kur? Dielli lind në Kosovë, për neve shqiptarë. E për qerë s'po di çka me thonë. Do me thonë afro 3 dekada jetë i ke çu. 36 vite. Po 36 vjet. A 60 edhe pak i mundshi. Po do kush i rite. Ja po, ja po. I ri e pas ke mojt vete. Na unë e kum pas përpara. Edhe nusa, nusja nashta të ka mojt mirë. Vëlloj po, faleminderit i Që një 40 vite jetojmë bashkë, tash më ka dalë penzi, ku po mësosën pare, pi thamë, më beta pare, ani, Nusës, nusës, thua. nusës. E qysh është raporti juj, a ke gjetë vetë, a ke gjetë me mëse? Ja, la e kom gjetë vetë. Edhe Jo, e keni kriju një jetë Po, shumë të bukur. Sa po. fëmijë keni sot? Katër. Katër. Katër fëmijë, 12 herë bëm gjysh. 12 herë. Tri qika i kam dhe një djalë. Bili sot një djalë tash në thirrje e kam në Barcelonë, ka shku në pushime, edhe thot nesër kthehemi. E unë erdha pak me votu, thash, A me votu, e kën je ardhë me votu? Vallaj be, Albinin. Albini. Si krejt mërgota po më duket, a? Jo, krejt jo, s'mu me thonë krejt. Një 80% 80 po, se unë e kam një vllau, si e pa Albinit votën. E ka që tërkon. E ti, si vjet, a je ardhë ma shumë për zgjedhje, a je Ja, ardhë ma për shumë për zgjedhje, pushim? për zgjedhje. a? Edhe një dhomër tash më vjen veç për zgjedhje, diellën kthehemi të mas. Do me thonë, vitin e ri nuk pas keme Jo, festu se i këtu, kam po pas ke ardhë veç për zgjedhje. Familjen i kam në Austri, e të na kthehemi të mas. E çka po të shten ty me nxjerr biletën, se edhe biletat janë Po. shumë shtrejt, me ardhë me 160 votu, euro, jo, 160 euro. me ardhë këtu në Kosovë dhe me votu Albin Kurti. Po, për veti, personalisht, mu s'më intereson a fiton Albini, a kush fiton, mirë po, po do që pak ka ma mirë me fitu Albini, se populli jonë është këtu. E çfarë ndryshime ka bo ai gjatë tyre viteve pak ka- sipas juve, a me po me synin e a pak mërgim ka boa, se jefte shkojmë të naunat, të fëmija, Mitrovica, ushtria, policia, gjitha këtu janë ma mirë. Gjitha këtu janë ma mirë. Disa rrugë janë ma mirë. Për 4 vjet, për 4 vjet se një ban ketë, Kosovën se ne ban Paris, ose New York. A mo që është të shku trendi, është sukses i tina. Tash ti janë bo zgjedhje shumë herë mrena vitit. Çfarë mendimi kiti për këtë pjesë, për shkak se krejt ato janë pare të buxhetit E vërtet, shtetëror? është sa 11 milion euro, mos gabosha, 11 milion euro. E pse po mendon afro 40 milion euro supozohet Po, që janë janë shku gjatë në zgjedhje. Po, në zgjedhje. Po çka mendon ti? Pse nuk u bënën bashkë kësaj here? Me ardhë dhe me u bë bashkë, domethënë me Albini, me bë një koalicion, po prapë zgjedhje të reja. Qëre, Uki edhe Kingji nuk shkojnë bashkë. Uki edhe Kingji nuk shkojnë bashkë. 20 vjet ne i kem qëto në pushtet. Çka kanë bërë? Çka? Sa ka dhonë për popull, se ata kanë punu, nuk janë që s'kanë punu diçka. Nëse i ka dhonë 1 milion euro për popull, 1 milion i ka që për veti. Dhe më 50-50 e kanë pasë atë farë. Dhe shka kanë dhonë, a vetë populli, na vetë e financoj. Po për gujt e liga nështë që flasin keq edhe e shajnë Albin Kurtin, që ai kishe thonë ti? Jo, s'u. Edhe që ju gjykujnë juve jo. Nëse neve na thojnë gërnao që, na thojnë, ta po na thojnë njerëz pa shkollë, pa dije, pa kurgjo. Po na vim këtu, këtë me familjen i kem këtu, e kam me shtëpi, me të gjitha i kam. Edhe unë kam qenë me Edhe pa ju Kosovë. vini në vendin e juj. Vend tembi, nuk jam të ardhë i huj. Po neve po na thojnë, Ausland atje, Ausländer këtu. Tuj këtu, tuj atje. Tujt po të tujt këtu, tujt atje, çka me bo? Unë e pata një bisedë para disa ditëve me një mërgimtar edhe ja nisi me qajt për qëtë pjesën tha, unë e i huj tha në Kosovë, i huj atje. E vërtet është, për... Edhe... E vërtet është ajo. Çfarë mendimi ki për këtë pjesë, qysh po të bën mu ni ty kjo? Po. Se ke shumë e dhimbshme i pështu në lot për dhe po, i sa e po, tregoj. Po, vallaj mirë ka pas. I huj këtu, i huj atje. I huj. Përpara, para, para, e morëm para pandemisë, u konë edhe situata ndryshe atje, ka pas rroga më të mira, harxhimet më të vogla, pare kemi pru ma shumë, tash, si s'po bin pare, kërnoqa. Pa tjetër që janë fjalë shumë pa lidhje që nuk do të ndoshta mi dëgju edhe juve ju bojnë mu ni po, keq. Shumë keq, shumë keq, Se ju nuk jeni, nuk jeni të huj këtu, jeni po, jo, venin e juj edhe... Unë vin shpi teme, vin vend to, na deri tek 3 deri 4 herë në vjet vim në Kosovë. I nderum ça gjen diçka në Kosovë që s'e gjon në asnjë vend tjetër të botës? A, gjitha. Gjitha. Po diçka që kur shkojsh në fillu pi ushqim, pi ushqimit pi gjitha njerëzit, policia të fol shqip, të prit shqip, po ku ka ma mirë në botë, ku ka ma mirë. Si të kalosh kufirin, Serbi serbisht, Kroaci serbisht, në Moskë thima që në Austri gjermanisht, këto është vdekje. Pa neve dy herë vdekje. Po, s'kem çka të bëjmë. Pa tjetër që Kosova është vend i vogël edhe është tu zhvillu e krejt për diçka po, që po, po ndodh me të madhe në vendin tonë është shpërngulja, migrimi, do me thonë, sidomos e rinisë, ka met shumë pak rini. Qyre, nuk, nuk është keq, nuk është keq në Kosovë. Tash dikun rroga dhe rreth 800 euro është. Betohem se 800 euro nuk i jesin ku në perëndim. Nuk është keq. 800 euro je te familja jote, te shpia jote, e zhvillon venin tonë, e, e zhvillon venin tonë. Amo, Po ndoshta po ju shohin edhe juve pak me kjere të mira, me, me sene të mira, me pare. Ça mendon ti për këtë pjesë? Unë të tregova në fillim 36 vjet, e kum bo ni kerr. E ai 36 vjet, për neve nuk është mos mendo që është mirë në mërgim. Mos mendo, vajzat e mia, fëmija mi flasin shqip, po nipat e mi sot, si të bëhen bashkë gjermanisht. Po stërnipat e mi mo shqip s'din. Jemi asimilohen edhe u puna. Është kjo lakmia që e kanë se secili pa tjetër për një jetë ma të mirë, po ndoshta edhe ju edhe... pak na keni mashtru, jo. të thonë që atje, nuk po flas për ty, po për mërgimtarët. Qyre, që një person që, edhe... që vjen këtu edhe thotë ma mirë është atje, jashtë në perëndim, pa marrë parasysh ku, ai rren, ai është gabim, ai është gabim, ai do të me thonë, keq është atje, keq është, që është mëngjez, Në që mi thonë një mëngjes dikuj, a që do të thonë, Grüß Gott, Morgen, Wiederschauen, po ma mirë i thonë, mirë dita, mirë mrama, se i thonë, guten Abend, ose natën e mirë, se më shkas, gjermanisht anë se E qysh, qysh është jeta atje, me ça merresh ti? Ndërtimtari. Ndërtimtari. Kum punu, uh, 6 vite kum punu në fabrikë skijave, mm -hmm. me atomi, atomik që është, tash ndërtimtari. Edhe një vjet besoj edhe mos më dalë Edhe a e mendon najherë me u kthy në Kosovë? Betohem, e kam nënshtetësinë në Austri, nuk e kam pasoshin në kerr. Betohem, që atë që dalë penzi, kurrë më të kanë e si shkojnë. Kurrë nuk shkojnë Kurrë një, edhe pse i kam nipat e mesët, që atë që të merr malli për nipat i thirri, ja paguj me rrugë me këtë peq, hajde t'ju shoh, atë kanë e si shkojnë. Më ka mërzit. Ja. Faleminderit edhe shoqja, edhe shoqja është në mendimin tem. Shoqja më ka dalë penzia, më tash më shumë rrim në Kosovë se në Austri. Po rrugat atje janë të, mi, të mira, çmimet a janë të mira, për shkak se në Kosovë është një rritje shumë e madhe edhe e çmimeve dhe jeta është vështirësu. Mandej energjia elektrike. Rrogat janë më të mira atje, po e për çmimin unë s'më pyet se edhe këtu katastrofë është. Po për shembull një rrogë mesatare në ti sa vet? Unë e dikun rreth 3200-3300, punoj ndërtimtari edhe jam këta i thojnë fa, shqip, fa harba, ty Benedisha, okay. si kryemjeshtra, se di që në të okay, po, kryemjeshtra. Po, e kam rrogën dikun rreth 3000-3200 euro. Kështu që e ka 1200 euro tash pensionin, fëmijën i kam martu në këtë. Edhe shkurt e shqip po thotë që s'është ma mirë atje. Jo, kurrë hiç, kurrë, harroje, Harroje që është më mirë atje. Këtu është më mirë. Unë do me ta bëj nderum edhe një pyetje. Kosova patjetër që i ka të metat e veta si çdo vend tjetër. Vërtet është. Ça të bën nervoz edhe ça të pengon më së shumti këtu në vendin tonë? A, fjalë. Se këtu më tha, i kum thonë, ka thonë, ka bon, s'ka bon, ka maru, s'ka maru, do rrena, dhe që do i bojnë dhe farë poshtërsi, që të janë shumë të këqija. Mirë me me fjalë të... Me fjalë të huja. Edhe i këshyrëm punën e hujnë. Unë i shoh përmes, përmes televizionit, i shoh, shkanë të bo mos dhe, mos dhe. Edhe do më thonë këto e kishe ndryshu, po trafiku, ligjet e këto atë pengujnë Jo mirë, këto në Kosovë është më mirë. Gjithkund tash policia dënojnë, i shoh, i shoh jam dënoj policia këtu në Kosovë. Po që më dënojnë, shko fluturoti me kera, s'dënojnë apet, edhe lijen të marrin. Këtu të një dënim 15 euro. Një dënim modest, po thua. 15 euro. Unë do me ta bëj edhe një pyetje. Qa kishe marrë diçka prej Vjenës, prej Austrisë, që e kishe sjellë këtu në Kosovë? Punën. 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 Veç punën. Se ne, kur të vimë prej Kosovës, këtu s'punojnë hiq. Kur të vinë atje shkyhen të punojnë. E pse mendon që ndodh kjo për shkak se besë, është shumë e për- theksume? për A besë ndoshta nuk e atje di. Duhet me shku sipas rregullave dhe gjanave që ai cakton Qëre, unë mos jam që 36 vite, kam këtë familjen atje, kam pas shumë me punëtor. Po. Në ora 12, be këshirë sillen, ma sillen çajin, bisedat, atje e ki orarin. Po e pse tash na pelojna që të luksin këtu të Kosovës, pelojna që ato bisedat çajin që po thu, edhe po lakmojna atje me shku. Ndërkohë që ju po thoni që rrogat janë shumë të mira jashtë Kosovës. Ama po, unë tha rroga është e mirë, po se ti s'më pyte sa jesin. Ti dhe më pyte për rrogë. E A sa jesin? Tash, kush se ka, e ka banesën, i merr 3200 euro shembull. Hajde 3000 shkojnë. 1200 e paguan banesën. Ë, një dikun një 80 euro e paguan sigurimin e kerrit. Një 300 euro i paguan sigurimet e tua. Rryma, uji, bërllogi, edhe plus ato gjake dhe shumë paguan. Që bën tema gjake. Nxemjet, kur t'i llogaris 200-300 euro. 0 0 0 0 0 0. Jesin diçka, jesin diçka, po. E, për, e pse s'po ktheheni pra? A ja, a, ja tash. E keni, i keni Jo tash ta them. shumë rrojt atje. Jo tash ta them se s'kthehemi. Ne jemi met as qen as zagari. Ja, mos e thoj kështu. Po, po, vërtet është. Tash edhe një vjet dy dalë penzi. Mos e me la penzijen. U tregova edhe një herë, po thonë, që aty që ta marrë penzijen. Betohem, kur të kanë mos shkoj. I nderum për fund, a e keni mesazh për gjithë ata që shikojnë këtë video? Janë edhe zgjedhjet afër edhe I çfarë los, mesazh? i los gjithë me dalin zgjedhje, ta kryejnë obligimin e vet. Inshallah fiton çaj gjë më i mirë. Po, pe di kush fiton, ma. Albin Kurti. Albin Kurti. Po dihet. Inshallah fiton. Nëse e kish shiku Albin Kurti këtë intervistë, çfarë i kishe thonë? Ah. Mos me sha shumë. Albini. Njerëzve, i kishe thonë mos me sha shumë Po, Albinin. edhe unë i tham, po, kërjo me sha Albinin, po kërkon mos me sha. E tash ti se mas i lindi kjo pyetje më lindi edhe një pyetje Hajde, krejt e hajde. fundit. Qa mendon për ata njerëz që ju thojnë jo po na bëni sherrin, votat e juja po na sjellin prap Albin Kurti. Qa çfarë mendimi ti ki për këtë? Nuk i konsideroj si njerëz ata. Betohen. Nështë kjo fjalë shumë e rëndë. Pa dhe ne jemi shqiptar, pa dhe ne jemi shqiptar. Gjitha kontribute, gjitha paret i bim qëto. Këtë familjet vrej kem qëto. Pa i marrë, për, sidomos që galin më to shtu. Shpen, me, po, përmes televizionit e kam dëgju kur e ke, më mvet mu, si jo me ardh hiq. Po, në to këte ime më rëmtar, gjithë Shpejt 36 vite kom kontribu për qëto. Edhe sa herë i ardh, do me thonë këtë paret Këtë që tu i kemi lanë, këtë që tu i kemi lanë Jo, paret. pa tjetër që e keni kontributin e juj edhe bravo që vini, faleminderit që vini, se që ato pare që i sillni këto mundi me shku me një pushim E edhe me vërtet, qu e vërtet është ajo, e Kështu që vërtet. të falenderoj Unë shumë. Sa herë të vi, shkoj në Shqipëri dhe i kam, beson, kam mundësi me shku është e konë. Në tokë shqiptare. Në shqiptar, ku shkoj Shqip, ku shkoj Shqip, kanë vetë njëra të ku, po mu, ka I të nderum të falenderoj shumë. Faleminderit A të edhe ju. edhe diçka pa e thonë? Jo, faleminderit. Falenderoj shumë. Inshallah, për bisedën. veç me 28 ndalen gjithë, votojnë, Le ta shfrytëzojnë drejtën e votës. Po, filli- Se është e drejta, ajo kanë luftu njerëz për atë. Po.